mëngjesi shikues të nderuar, jeni me edicionin e lajmeve të orës 9 në Radio Televizionin e Kosovës. Tre persona kanë mbetur të plagosur si pasojë të shtënave me armë zjarri që ndodhen brëm në qytetin e Pejës. Policia ka njoftuar se dy nga të plagosurit janë transportuar në gjendje të rëndë shëndetësore në qendrën klinike universitare të Kosovës. I dyshuari për këtë rast është arrestuar nga policia e Kosovës, e cila po heton edhe motivin e rastit. Shumë mërgjimtarë që qëndruan për festat e fundvitit në vend lindje kanë nisur të kthehen në për vendet e bashkimit evropian. Me vetura autobus, bashkadetarët kanë kaluar në përpikat kufitare, Merdar e Dheu i Bardh, ndërsa shumë të tjerë e kanë shfrytzuar edhe aeroportin Adem Jashari. RTK ishte në pikën kufitare në Merdar dhe në aeroport për t'i parë sfidat e bashkadetarëve edhe gjatë kthimit. Pas festave të fundvitit, shumë nga mërgjimtarët tashmë kanë marrë rrugën e kthimit për në vendet e tyre të punës. Përveç, makinave këtu u panë edhe autobus të shumë të cilët u dhëtojnë drejt vendeve evropiane. Edhe pse u duhet të presin në kolona, bashkadetarët pritjen të cilën e bëjnë në këtë pikë kufitare nuk e shohin si shqetësuese. Në gjysore nuk është shumë e bëtë kofi. Tash është momenti, kretë të më hëndë bala që jenë konë bashkadetarët këtu, tash ma mërmenë se gjysore nuk është shumë, minë është nuk është kërës. Po këna net një dhe dytë, a mo jo shumë, po mirë kërësore kemi kalu. Kemi kalu shumë mirë. Mirë kemi lanë, ju përshëndes të gjithve. Ju përshëndes, kalonim mirë, rime festën të gjithve. Emërgjimtarë të shumë këtë javë u panë edhe në aeroportin Adem Jashari në Prishtinë. Shumë bashkadetarë të cilët kishin ardhur për të festuar festat e fundvitit në Kosovë. Tashmë, pas vitit të ri, me që kemi hyrë në vitin 2021, të gjithë po kthehen në vendet e tyre. A mendoni më ardha pesë kur më? Kis me atë vallavë që inshallah s'na lënë karantinë për çdo vit. Edhe pse në gjuhën shqipe e ka të vështirë të tregoj për periudhën sa qëndroi në Kosovë. Ajo thot se ka pasur pushim të mirë gjatë festave të fundvitit. Çfarë ke kalu në Kosovë? Mirë, shumë mirë. Sa ke ndaj? Vizet e sege. Dio. Shumë nga mërgjimtarët të cilët kaluan pushimet në Kosovë, thanë se kishin ardhur më shumë për familjarët e tyre, edhe pse disa mund të përballen me karantinë në shtetet ku jetojnë. E në anën tjetër, si pas Ministrisë e Punëve të Brendshme, pritjet në pikat kufitare të Kosovës janë 20 deri në 50 minuta. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike ka njoftuar se gjatë 24 orëve të fundit, 4 persona e kanë humbur betejën me SARS-CoV-2, ndërsa nga 1294 mostra të marra nga SSKUK dhe gjurmimi i kontakteve të rasteve në teren, 229 raste kanë rezultuar pozitiv me koronavirus. Aktualisht numri i rasteve pozitive në Kosovë është 8176, ndërsa nga fillimi i pandemisë deri më sot, numri i të vdekurve shkon në 1340. IKSHPK apelon të gjithë qytetarët që testohen për COVID-19 sipas indikacioneve epidemiologjike në të gjitha qendrat rajonale të shëndetësisë publike në Kosovë. Viti kaluar po konsiderohet si vështirë për qytetarët e vendit si shkak i përballjes me COVID-19, po qytetarët shpresojnë në ndryshime në këtë vit të ri. Viti kaluar u konsiderua mjaft sfidues për qytetarët e vendit. Megjithatë, pritshmërit janë shumë të mëdha. Madje shumë qytetar luten për një vit të shëndetshëm dhe pa COVID-19. Ramadan Sadikaj ka ardhur nga Shqipëria për herë të parë në Prishtinë për ta festuar vitin e ri. Për herë të parë në Prishtinë me familje. Për këtë vit të ri nga Kosova presim inshallah njëfët në KB. Një marrëveshje reciproke me Serbinë. Ne intereson edhe ne edhe ju. Dhe një ekonomi më të mirë për shqiptarët, ku do që janë, në gjitha vise shqiptare. Ndërsa Ramadan Brahimi, i cili jeton në Kosovë, thot se festa këtë vit ishte mirë, por që brenga të mëdha la përballja me COVID-19. Më thonë, kesh diçka, po si viteve tjera ju. Ka qenë vit i vështirë, po shihet ta nglobin, kështu që presim të ardhme në diçka të matë mirë. Në shtë shala përpështojnë apri saj. Bukër shumë. Në familje, si shda herë, mirë ka qenë edhe si vjetë festa, si fest, për mendoj, a viti që shkoj, mirë s'ka qenë që në raket ka qenë një luft, psikologjike, luft më stëmë speciale ka qenë kjo. Falë zotit, do qajnë ametë na, mirë kjena pështu,
ata që kam vdek, kam vdek, jeta vazhdan, po shpresojnë a këtë vetë që do t'i këtë kjo, me shpresa jetojmë. Derisa Bekim Hyski, i cili ka ardhur për pushime në Kosovë, thotë se gjithmonë është me mendje në vendlindje, prandaj shpreson që viti 2021 të sjellë ndryshime për vendin. Të ndërrua shikues, ishte kjo e tëra për këtë edicion të lajmeve, ju falenderojmë për momentin tuaj dhe miru pafshim në edicionin e orës 10.